Nisot në kryeqytet Tirana, Diplo 2024, konferenca e ambasadorëve do të zhvilloj 3 ditë punime, ku do të diskutohet për sfidat e diplomacisë shqiptare. Gjithashtu pritet edhe prezantimi i prioriteteve për orientimin e punës misioneve diplomatike të përfaqësive shqiptare në botë. I arrestuari për vrasje në zonën e Unazës së Re, Darmend Kelly, ka dhënë dëshminë e tij lidhur me ngjarjen. Ai ka rrëfyer se ka parë nga balkoni se 34-vjeçari po i ngacmonte partneren dhe i ka dalë me njëherë. Sa kaq policia bëri me dije edhe të shkuarën kriminale të viktimës Amarildo Hoxhallari. Në kjo anë, në Kosovë ka nisur edhe vendosja gjobave për patentat ilegale, si pas policisë Fundjava Shërbeu për të informuar qytetarët për të aplikuar për patentat ligjore. Pjesa më e madhe janë në qytetarë serbë. Izraeli dhe Hezbollah kanë kryer një valë sulmesh në Libanin Jugor. Avionet izraelit shkatruan mira raketa hedhës të grupit armatosur të dielën mëngjes. Si pas ushtrisë izraelite, Hezbollah tha se 3 luftëtarë ishin vrarë. Në Tiranë do të mbahet në datat 26-28 gusht konferenca e ambasadorëve Tirana Diplo 2024. Në këtë takim do të mblidhen ambasadorët dhe konsulët e Shqipërisë në botë dhe pritet të diskutohet mbi sfidat e diplomacisë shqiptare. Sipas ministrit të jashtëm Igli Hasani, në këto 3 ditë do të diskutohet mbi sfidat e diplomacisë shqiptare në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, zhvillimet rajonale dhe të sigurisë, diplomacinë ekonomike, kulturore dhe turizmin. Eventi do të organizohet në ambientet e Pallatit të Kongresave. Përveç ambasadorëve dhe krerëve të posteve konsulore, do të jenë të ftuar personalitetet të shtetit shqiptar dhe të huaj. Konferenca e ambasadorëve është një takim i rëndësishëm i shërbimit jashtëm shqiptar, i cili do të ofrojë një mundësi për të paraqitur prioritetet që do të orientojnë punën e misioneve diplomatike dhe posteve konsulore të Republikës së Shqipërisë në botë. Ilir Meta ngulli këmbë në kërkesën për ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar në lidhje me çështjen e mbetjeve toksike që mendohet se janë transportuar nga një kompani private me kontejner përmes portit të Durrësit në drejtim të vendeve të tjera. Për këtë situatë Meta bëri përgjigjes kryeministin Rama, për cilin thotë se ka kapur dhe komandon të gjitha institucionet e vendit. Ska shish pavarur, spak pavarur dje që ska, e s'mund të ketë me Edi Rama, nuk ka polici pavarur, kjo dhjetë botërisht, nuk ka asnjë agjenci shtetërore të pavarur. Të thua është pasaj që ka doganat pavarur, apo institucionet të tjera, apo portit tjetë një institucion serios me integritet lartë, dhjetë i vetëmi sukses i portit Durrësit dhe është rritur 60 herë importi i bananeve. Apo jo? Kjo është nga Kolumbia, po kjo është suksesi më i madh. Kështu që edhe këto import-eksportet e mbetje toksike, pa dyshim që janë në nivellet të më të larta. Kjo është një skandal që, si që kam thënë, ne kërkojmë hetim parlamentar dhe të kërkojmë deputetëve tanë për të bashkuar me deputetët e gjithë opozitës për të bërë një hetim të thellë dhe për të bashkëpunuar me institucionet prestigjioze ndërkombëtare që kanë dhënë alarmin për këtë krim të jashtëzakonshëm që dëmton shumë rënd imazhin e Shqipërisë në botë, një, dhe dyta që dëmton shumë rënd edhe imazhin e Shqipërisë si një destinacion turistik i besueshëm. Pas krimit të rënd në Astir, ku mbeti i vrarë Amarildo Hoxhallari, policia bëri me dije edhe të shkuarën kriminalit të 34-vjeçarit. Në vitin 2015, së bashku me kushërinë e tij, Hoxhallari dyshohet se pagoi për atentatin ndaj pajtim Serianit, ndërsa në 2018-ën financuan ish efektivin grek që vrau Devi Kasmi. Një ngjarje e rëndë ndodhi pas ditën e së shtunës në zonën e Astirit në Tiranë, ku 25-vjeçari Darmend Kelly vrau me thik 34-vjeçarin Amarildo Hoxhallari. Ngjarja u shënua rreth orës 18:45, ku sipas dëshmitarve Hoxhallari ngacmoi të dashurën e 25-vjeçarit. I riu u dërgua në spitalin e traumës, por në orën 20 u mësua se ai kishte ndëruar jetë për shkak të plagëve të rënda. Sipas policisë, Hoxhallari u godit 4 herë me thik, 2 në gjoks dhe 2 në këmbë.
Policia bëri me dije se autori Darmend Keli e ka parkur 34 vjeçari i ka ngacmuar partneren dhe e ka goditur me njëherë Hoxhallarin. Amarildo Hoxhallari është një emër i njohur në skedarët e policisë. Në vitin 2015 ai u arrestua së bashku me kushëririn e tij Aurel Hoxhallari, pasi u akuzuan se ishin porositës dhe financues në atentatin e ndodhur më 5 janar të vitit 2015 në rrugën e Kavajës në Tiranë, ku mbeti i plagosur Pajtim Seriani, miku i Emiliano Shullazit dhe një efektiv policie. Nga të shtënat e armës së efektivit Roland Meta mbeti i vrarë atentatori Artur Baze, që sipas policisë ishte paguar nga kushërin Hoxhallari. Ndërkohë në vitin 2018, Aurel Hoxhallari pagoi ish efektivin grek Heftimio Heftimios për të vrarë Devi Kasmin. Kushuriri i 34 vjeçarit Aurel Hoxhallari u dënua me burgim të përjetshëm, ndërsa gjykata e posaçme i konfiskoi pasurinë. A dy CNN publikon videon që efektivi Gojara bëri pasi plagosi rënd Lorenz Kostën në pamje duke të inxhinieri i erës i cili tenton të përdorë telefonin, ndërsa Gojara i cili i thot se kështu e pëson kur hynë mes familje. Pas masës së sigurisë arres me burg për akuzat e vrasjes me paramendim të mbetur në tentativë dhe armbajtje spaleje, a dy publikon videon që efektivi Gojara bëri pasi që loj ndaj Lorenz Kostës. 46 vjeçari filmoi inxhinierin e entit rregullator të energjisë, ndërsa në video duket Kosta i cili tenton të përdorë telefonin e tij celular. Gojara e godet sërish teksa i thotë se kështu e pësojnë ata që hyn mes familjeve. Kështu e pësojnë gjithë ata që hyn njerëzve në hak. Kështu. Kështu pësojnë gjithë ata që hyn njerëzve në familje. Ditë më bash mua nusën pen 4 vjet. Ja as lekë. Sa do t'i djesën e familjes time, oho. Për ngjarjen e rënd të 19 gushtit te komuna e Parisit në Tiranë, vetë efektivi i drejtorisë së kufirit u vetë dorëzua pas 48 orësh në polici. Pas marrjes së dëshmisë, shkaki i plagosjes u bë tradhtia e bashortes së Erion Gojarës. Ajo kishte pranuar se kishte pasur marrëdhënie intime me Kostën në të cilin punonte në të njëjtin vend, ndërsa diçka e tillë shtyu 45 vjeçarin Gojara të kryejë aktin e rënd. Gjykata e Gjirokastrit caktoi masën e arrestit me burg për Blerti Kanushin, 23 vjeçarin arrestuar si autor të vrasjes së Faik Ajdinit më 19 gusht në fshatin Zhapokik të Memalijait, ndërsa është lënë në arrest shtëpie Darovi Ajdini, gruaja e Skënder Ajdinit, e cila akuzohet për zhduket provave të krimit. 23 vjeçari gjatë gjithë seancës gjyqësore ka qëndruar i heshtur, ndërsa gjyqtarja Entela Selmanaj pranoi kërkesën e prokurorisë për masat e sigurisë, duke rrëzuar kërkesën e avokatëve për një masë më të butë sigurie. Organizimi i Kosovës për lojrat olimpike mesvetare Prishtinë 2030 nuk ka nisur ende, edhe pse bëhet një vit nga firmosja e marrëveshjes. Krahas saj është krijuar një tjetër përplasje mes komunës Prishtinës si organizatore dhe qeverisë Kosovës si financuese e këtij aktiviteti. Ditë shtatori e vitit të kaluar u konsiderua si datë shumë e rëndësishme për sportin, pasi në Greqi, Kosova fitoi të drejtën e organizimit të lojrave mesdhetare Prishtina 2030. Por tashmë, kur po bëhet gati një vit nga kjo marrëveshje, në Kosovë nuk është bërë asnjë hap për të përmbushur marrëveshjen e nënshkruar, madje nuk është formuar as komiteti organizativ që do të merrej me punën operacionale në terren. Për më tepër, tashmë ka edhe një përplasje ndërmjet komunës së Prishtinës si mikpritëse e këtyre lojrave dhe qeverisë së Kosovës si garantuese financiare e tyre. Pra kjo është përfatkesh na e kanë humbë një 10-11 muaj, po shpresoj që e kanë marrë përgjigjen nga ICMG negative. Ata ju kanë thonë që duhet punojnë normal me qytetin edhe me komitetin olimpik, sepse do të jetë Prishtina 2030, sa sikur që është Parisi sot, sikur se që ka qenë Londra, pra janë qytetet ato të cilat organizojnë lojrat mesdhetare apo olimpike tjera, jo shtetet. Edhe nuk është spektri politik, po ai sportiv që duhet të merret me te dhe t'i organizoj. Pra në këtë rast edhe kryeqyteti si Nikoqir së bashku me Komitetin Olimpik, edhe në bazë të kontratës të cilën ne e kemi nënshkruar vitin e kaluar me 8 shtator të vitit 2023, ku Nikoqir është Prishtina së bashku me Komitetin Olimpik.
Nga ana tjetër, antari i bordit të Komitetit Olimpik të Kosovës, Arben Fetahu, ka bërë thirrje që secili autoritet përkatës t'i kryejë detyrat që i ka si përgjegjësi për këtë ngjarje madhore, duke shtuar se shpreson që këto ngjecje të mos e rrezikojnë organizimin e këtyre lojrave në Prishtinë. Një gjë që është tjetër rëndësishme është që ne të jemi shumë ekspeditiv dhe të jemi shumë të shpejt në krijimin e të gjitha organizmave të cilat kërkohen me këto dokumente të cilat i kemi nënshkruar dhe për të cilat jemi zotuar si mas pari si Komitet Olimpik dhe mas dytë si shtet, pa marrë parasysh cili nivel e ka bërë këtë zotim, nëse kemi të bëjmë me përfaqësim në nivel të qeverisë apo të kryeqytetit apo të Komitetit Olimpik, unë besoj që të gjitha palët janë përgjegjëse për të vepruar sa më shpejt që të jetë mundur. Sipas Kosova Press, Ministria e Sportit për këtë çështje nuk i është përgjigjur interesimit të saj. Partitë politike në Kosovë do të duhet të finalizojnë koalicionet për zgjedhjet e 9 shkurtit deri më 30 gusht. Sipas njoftimit të KQZ-s, koalicioni mund të ndërtohet nga spaku dy parti politike dhe partia politike nuk mund të rriqet nga koalicioni pasi të jetë certifikuar derisa rezultatet e zgjedhjeve të certifikohen. Gjithashtu, partia politike që është antare e koalicionit nuk mund të marrë pjesë si antare në një koalicion tjetër, apo si parti politike veçantë në të njëjtat zgjedhje. Deri më 30 gusht 2024 është afati edhe për partitë politike që ta njoftojnë KQZ-n se nuk duan të certifikohen për pjesëmarrje në zgjedhje. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti Sakaqiu ka bërë thirrje shqiptarëve të Kosovës në diasporë që të regjistrohen për të marrë pjesë në zgjedhjet e 9 shkurtit. Edhe ata kanë afat deri në 31 gusht. Regjistrimi është i shpejtë dhe i lehtë, por me ndikim të madh. Të dhënat tuaja do të ndihmojnë në krijimin e politikave që mbështesin mërgatën, përmirësojnë shërbimet, si dhe forcojnë lidhjet kulturore dhe arsimore me ADEU-n, thuhet në mesazhin e Kurtit. Shqiptarët e Kosovës jashtë vendit kanë afat regjistrohen online përmes platformës i diaspora deri më 31 gusht. Izraeli dhe Hezbollah kanë kryer një valë sulmesh në Libanin Jugor. Avionet izraelit shkatruan në mira raketa hedhës të grupit armatosur të dielën në mëngjes sipas ushtrisë izraelite. Hezbollah tha se 3 luftëtar ishin vrarë. Sakaj Sheba thot se përpiqet të shmangë për shkallëzimin e mëtejshëm mes frikës se një lufte gjithëpërfshirëse. Ushtria izraelite nisi ato që i quajti sulme parandaluese kundër objektivave të Hezbollahut në Liban, pasi identifikoi se grupi militant po përgatitej të lëshonte raketa në drejtim të territorit izraelit. Menjëherë pas fillimit të këtij operacioni ushtarak, Hezbollahu tha se nisi sulme ndaj Izraelit si hakmarrje për vrasjen e një komandanti të lartë ushtarak muajin e kaluar. Grupi i mbështetur nga Irani pretendoi se faza e parë e përgjigjes së tij ndaj Izraelit ka përfunduar me sukses të plot. Rreth 200 raketa u lëshuan nga Libani drejt Izraelit, tha ushtria e vendet. Hezbollahu tha se kjo fazë u përqendrua në shënjestrimin e vendeve ushtarake izraelita që do ta pengonin atë nga një përsëritje dytë sulmesh me dron, që synon një objektiv të dëshiruar thellë brenda identitetit, pa specifikuar se cili është ai objektiv. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka folur në fillim të një takimi urgjent të Kabinetit të Sigurisë Kombëtare në Tel Aviv. Ai tha se ushtria izraelita kishte vepruar në mënyrë proaktive për të larguar kërcënimin, pasi i zbuloi përgatitjet e Hezbollahut për të sulmuar Izraelin. Netanyahu shprehu vendosmërinë për të mbrojtur vendin e tij, siç u shpreh, për të kthyer banorët e veriut të sigurt në shtëpinë e tyre. Kushdo që na lëndon, ne i lëndojmë, tha ai. Ndërsa zëdhënësi ushtrisë izraelite Daniel Hagari tha se shumica e sulmeve kundër Hezbollahut janë aktualisht në Libanin Jugor, por shtoi se Izraeli do të sulmoj kudo në Liban ku ekziston një kërcënim për shtetin e Izraelit. Gjasat për një përshkallëzim midis dy palëve ishin në rritur që kur një sulm në raketa në Golanin e mbushtuar nga Izraeli muajin e kaluar vrau 12 persona, shumica fëmijë, dhe ushtria izraelite vrau një komandant të lartë të Hezbollahut në Beirut si përgjigje. Frika është rritur për një përshkallëzim të madh potencial të luftimeve në Lindjen e Mesme, që mund të çojë rajonin në konflikt të gjithanshëm. Mediat franceze raportojnë se u arrestua në një aeroport Parisi themeluesi i aplikacionit Telegram, Pavel Durov, mësohet se është vënë pranga pas një urdhër arresti të policisë franceze lidhur me një hetim për këtë aplikacion.
Reagimin e saj, vetë kompania thotë se Durov nuk ka asgjë për të fshehur dhe nuk është përgjegjës për abuzimet në platformë. Pavel Durov, miliarderi themelues i aplikacionit të mesazheve Telegram, u arrestua në aeroportin Burget, jashtë Parisit, të shtunën në mbrëmje. Kështu thanë mediat franceze, duke cituar burime të pa identifikuara. Durov po udhëtonte në avionin e tij privat, sipas televizionit TF1 në faqen e saj të internetit, duke shtuar se ishte shënjestruar nga një urdhër arresti në Francë si pjesë e një hetimi paraprak të policisë. Mediat franceze thanë se hetimi ishte përqendruar në mungesën e moderatorëve në Telegram dhe se policia konsideroi se kjo situatë lejoi që aktiviteti kriminal të vazhdonte pa u penguar në aplikacionin e mesazheve. TF1 tha se Durov kishte udhëtuar nga Azerbajxhani dhe u arrestuar rreth orës 20 të së shtunës. Telegram, me qendër në Dubai, u themelua nga Durov me origjinë ruse, i cili u largua nga Rusia në 2014-ën, pasi i refuzoi të përmbushte kërkesat për mbylljen e komuniteteve opozitare në platformën e tij të mediave sociale VK, të cilën ai e shiti. Durov, i cili vlerësohet nga Forbes të ketë një pasuri prej 15.5 miliard dollarësh, tha se disa qeveri kishin kërkuar t'i bënin presion, por aplikacioni, i cili tani ka 900 milion përdorues aktiv, duhet të mbetet një platformë neutrale dhe jo një lojtar në gjeopolitik. Telegrami është veçanërisht i popularizuar në Rusi, Ukrainë dhe Shtetet e Bashkimit Sovjetik. Aplikacioni u ndalua në Rusi në vitin 2018 pas një refuzimi të mëparshëm nga Durov për të dorëzuar të dhënat e përdoruesit, por ndalimi u anullua në vitin 2021. Telegrami renditet si një nga platformat kryesore të mediave sociale pas Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram, TikTok dhe WeChat. Papa Francesku e ka dënuar vendimin e Kievit për t'i ndaluar organizatat fetare të lidhura me kishën ortodokse ruse. A i tha për para njerëzve në sheshin e Shën Pietrit se nuk mund të bësh keq duke u lutur. Nëse dikush i bëm diçka keq poplit vet, a i është fajtor, vjoja i. Duke nënshkruar legislacionin më 24 gusht, Zelenski nënvizoi atë që e quajti pavarësi shpirtërore të popullit Ukrainas, duke thënë se kisha ortodokse e Ukrainës sot po ndërmer hapa drejtëshirimit nga djajtë e Moskës. Kjo e fundit, e cila është e lidhur me Kievin, e fitoi pavarësin nga patriarkia e Moskës prej patriarkanës ekumenike të Konstantinopojës në vitin 2019. Kisha ortodokse e Ukrainas e lidhur me Rusin deklaroi se i prishi marrëdhëniet me Patriarkanën e Moskës në 2023-in për shkak të nisjes së pushtimit të Ukrainës nga Rusia në shkurt 2022. Megjithatë, autoritetet ukrainase akuzuan atë se kishte ruajtur lidhjet me Moskën. Patriarkarku Kirill, udhëheqësi i Kishës Ortodokse në Rusi, është mbështetës i zëshëm i presidentit Rusisë Vladimir Putin dhe i luftës kundër Ukrainës. Së paku 35 njerëz kanë humbur jetën dhe 10 të tjerë janë lënduar si pasojë e dy aksidenteve të ndara me autobus të dielën në Pakistan, thanë zyrtarët. Aksidenti i parë ndodhi kur një autobus me pelegrin shiit ra rrugës për në Iran nga Iraku. Mjeti ra nga një autostradë në Umner duke lënë të vdekur 12 persona. Disa orë më vonë 23 njerëz humbën jetën kur autobusi me cilin po udhtonin ra në një lugin në rrethinën Kahuta, në lindje të provincës Punjab. Në krainën e Mokrës është mbajtur edicionin 5 i Mokran Fest. Këtë vit ishte zgjedhur fshati Podgorzhan, ku mes traditës, historisë dhe kulinarisë, eventit roqi vëmendjen e vendasve dhe të huaj. Mes natyrës së bukur, monumenteve të kulturës, valeve, këngëve, ushqimeve tradicionale, për të pestin vitradhazi Mokran Fest mlodhi bashk mokrarët dhe jo vetëm. Aktiviteti promovues që ka udhëtuar në fshatra të ndryshëm të krainës së njohur, këtë vit ndalesën e pati në fshatin Podgorzhan. Fshati i cili sipas historianit Ledion Zyqëllari ka nxjerr figura të shquara dhe ka pjesë të tij asete mjaft të veçanta kulturore dhe historike. Ekspozita i kushtohet kryesisht të fshatit Podgorzhan, i cili është një fshat me mjaft tradita për sa i përket kulturës por edhe historisë. Është një fshat që ka figura të rëndësishme historike, siç është Atio Van Vako, i cili ka hapur shkollën e parë shqipe në këtë fshat, Stefan Geprifti, apo do të themi edhe vëllezërit Zografi janë me origjinë nga ky fshat.
Pra është një përmbledhje të gjitha vlerave etnokulturore të fshatit Podkozhan. Të kisha e siç njihet nga banorët e zonës, kisha e Shëmbitrit, e cila daton prej vitit 1159, pra që kishë nga të vjetër, jo vetëm e zonës, po mund të konsiderohet si nga kisha më të vjetër në Shqipëri. Një nga figurat historike e këtij fshati është Mara Mokra, siç njihet nga banorët e zonës, gruaja e hekur të Mokrës. Embesa e saj tregon dashurinë që luftëtarja kishte për zonën e Mokrës. Vërtet ka qenë shumë dhe fisnike dhe patriotike dhe trimëreshë. Ata e vinë në kendit edhe i kërkojnë mendim. Pra njihet për ka qenë shumë burnesh, ka pritur, ka përcjell, ka mbështetur të gjithë luftën nacionale shqiptare. Festa ka për qëllim që edhe turistët e huaj të njohin Mokrën dhe vlerat e saj. E të tillë nuk munguan. Unë vi nga Amerika. Unë e dua Pogradecin dhe këtë zonë. Më pëlqen shumë mikpritja, vallet. Dola të bledi sa gjëra. Nuk kam qenë kur më parë këtu, por do të vi përsëri. Është shumë bukur. Mokra në fest u zhvillua për dy ditë me radhë, ku pati pjesë të vetën dhe kampingun, ecjen dhe fjetjen në natyrë. Rreth 180 turistë nga disa vende të botës janë bërë pjesë e turit nga Londra në Tiranë. Sfida është të udhëtosh 1200 milje vetëm me transport publik dhe pjesëmarrësit patën afat një javë për të mbritur në kryeqytetin shqiptar. Ata që mbritën më shpejt patën edhe çmime. Nga Londra në Tiranë me transport publik. Kjo është sfida me të cilën u përballën 180 pjesëmarrësit në të gjithë kontinentin, në garën vjetore në të gjithë Europën. Konkursi Trans-Evropian nisi në Londër në 17 kusht. Udhëtimi me autobus, tren dhe trageti ishte i lejuar, por fluturimi dhe autostop, jo. Garuesit nga 16 vendet të ndryshëm patën një javë për të arritur në Tiranë, një distancë drejt për drejt për 1200 miljesh nga Londra. Në nisje të pjesëmarrjes, se cili mori një paket garash me detajet të disa pikave të kontrollit gjatë rrugës. Moshat e pjesëmarrësve varionin nga 13 deri në 71 vjeç, ku moshat nën 18 vjeç do të udhëtonin me një të rritur. Pesë më të shpejtët fituan çmimet në para. Një çmim tjetër ishte për pjesëmarrësin që viziton më shumë vende. Luksemburgu është një rrugë i njohur për kategorinë e fundit dhe ka gjithashtu transport publik falas. Distanca direkte në vitin 2024 ishte më e shkurtër, por udhëtimi më i komplikuar se sa arritja në Istanbul vitin e shkuar, duke kërkuar ose një traget Adriatikut nga Italia ose një udhëtim të gjatë përmes Slovenisë, Kroacisë dhe Malit të Zi. Brian Berg, i cili ka tashmë 4 rekorde Guinness për ndërtimet e shtëpive të letrave, sapo ka shënuar rekordin e 5, por këtë herë mbi shtëpi ka vendosur një telefon celular. Në vetëm 8 orë, Brian Berg ka arritur të thyë rekordin botëror Guinness, duke ndërtuar shtëpinë më të gjatë me letra loja. Ka përdorur vetëm letrat e lojës, pa ngjitës, pa shërit, pa asnjë truk tjetër. Ai ndërtoi 54 kate, duke thyer rekordin e mëparshëm prej 50 të tillësh. Por jo vetëm kaq. Në krye të kësaj shtëpie vendosi një telefon të hollë dhe të lehtë prej 226 gram. Honor më ka sfiduar të ndërtoj një shtëpi rekord me letra dhe të vendos telefonin e tyre të ri Magic V3 në krye, gjë që do të marr pak magjinë time. Sa herë që është një sfidë në kohë, ju jeni të detyruar të merrni vendime që nuk do t'i merrnit nëse do të kishit të gjithë kohën në botë. Po bëni punën tuaj më të mirë, por për shkak se shpejtësia është thelbësore, thjesht duhet të shpresoni se mjaft mirë është mjaft e mirë. Në një sfidë shtesë për integritetin arkitektonik të shtëpisë së tij të letrave, pasi siguroi rekordin botëror, Berg vendosi Honor Magic V3 në kulmin e strukturës. Ai nuk është i panjohur për thyer rekorde me 4 rekorde botërore Guinness tashmë në brezin e tij. Aktualisht, me rekordin për shtëpinë më të lartë të letrave të lira në këmbë, të mbajtur që nga viti 1992. Shtëpia më e madhe letrave të lojrave e vendosur në 2004. Shtëpia më e lartë e letrave të lojrave të ndërtuar në 12 orë, të cilën Berg e vendosi në 2016. Dhe shtëpia më e lartë e letrave të lojrave e ndërtuar në 1 orë, të cilën e arriti në 2018.
Me konfirmimin e këtij rekordi botëror, Berg shton në listën e tij të arritjeve shtëpinë më të lartë të letrave të lojrave të ndërtuara në 8 orë, përmirësimi rekordit të mëparshëm me 4 kate. Me rekordin e tij të 5 botëror tashmë zyrtar, Berg kishte një sfidë të fundit për të kapërcyer, pasi vendosi telefonin në krye të shtëpisë. Salla shpërtheu në duar tërkitje, ndërsa kulla e letrave qëndronte e lartë me telefonin Magic V3 në krye. Shkues në ruaj ishte gjithë shka pra dy sot, ju këtoj për zhvillimet më të fundit, andisi në faqen tonë zyrtare adusjen.com. Bashkë kemi përfunduar tu, rëpafshë. Kemi më pranjush me një cikël episodesh me qytetet